Durrësi, qyteti më i rëndësishëm në vend pas kryeqytetit, është tani më pa gjukat apeli. 2900 dosje në pritje janë nisur drejt kryeqytetit, ndërkohë që qytetarët do të udhëtojnë drejt Tiranës për të ndjekur nga afër proceset gjyqësore. Kjo është kosto e shtuar financiare për ta dhe jo vetëm, shprehet Lovral Petani, kryetari i dhomës së avokatisë në Durrës. Sot tashmë Durrësi nga sot nuk ka më një gjykatë apeli. Pra, të gjithë qytetarët dursak, të gjithë të Durrësit, të Kavajës dhe Elbasanit, gjyqi që kanë pas proces për të zhvilluar në qytetin e Durrësit, gjykatën e apelit Durrësit, do të transferohen dhe gjykojnë në gjykatën e apelit Tiranë. Përqendrimi 5 gjykatave të apelit në vend drejt Tiranës pritet të ndikojë ndjeshëm dhe në mbarvajtjen e punës së këtij institucioni. Kjo do të thotë kosto financiare për qytetarët, kosto shtesë financiare për bizneset, kohë e shpenzuar më tepër, pasi duhet të kemi parasysh faktin që vonesat e këtyre gjykimeve kanë qenë në këtë kohë që ne flasim 2 deri në 3 vjet. Dhe momenti që janë transferimit të dosjeve, për sa kohë administrata e re e gjykatës apelit Tiranë do bëjë organizimin e saj vetë funksional të sallave të gjykimit, të arshiveve, të dosjeve, të shorteve, të rishërtimit të çështjeve, ndarjes së trupeve gjykuese dhe përshtatshmërisë me ambientin e re, do kaloj relativisht dhe një apo dy vjet të tjera. Për mendimin tim, në total qytetarët do kenë mbi 5 vjet vonesa. Kreu i dhomës avokatisë jep një parashikim të sym për situatën, sepse dhënia e vendimit për një çështje mund të kërkojë 5 vite kohë. Atë që ne kemi ngritur për shumë kohësh, e vërtetë kjo legjia vetë e cila nuk kishte fond mjaftueshëm për ta zhvilluar të projekt dhe kërkoi miratimin e fondeve shtesë. Dhe në këtë arsye, në këtë kushte, nuk mundet dot që gjykata e apelit Tiranë të avancojë me përgatitjen e çështjeve. Pasi të gjitha çështjet që duhet të vinë në rrethet, pra nga gjykata e apelit Shkodër, gjykata e apelit Durrës, Vlorë, Gjirokastër dhe Korçë, do kemë procesin e inventarizimit, sistemimit të tyre, do procesin e shërtimit, gjë që do kërkojë kohën e vet. Pra nuk është se mundet të avancojë më përpara gjykata e apelit Tiranë në këtë proces. Largimi i gjykatës apelit nga Durrësi do të pasohet në muajin korrik dhe me shkrirjen e gjykatës administrative. Kjo pritet të ketë një kosto tjetër shtesë që do të rëndojë mbi qytetarët. Këtë hap në muajin korrik do të pasohet edhe gjykata administrative e shkallës para Durrës. Pra, nga korriku e mbrapa qytetarët dorësak nuk do kenë masë gjykatë administrative. Që do të thotë për një masë administrative, për një gjop, po themi ne të tatim taksave apo do të ganës, për një gjob makine, për një patent, për një akt administrativ të çfarëdoshëm, për një sigurim për sigurimet e pensionit. Qytetarët dorësak do të detyrohen gjithë Tiranës. Pra, janë kosto të larta financiare që të shtetas do të kenë në kurrizë. Ngjelet për të pasë, sepse ky vendim i kolegjisë, pra sipas ligjit, këto vendime të kolegjisë duhet të rishikohen çdo 5 vjet. Do presim 5 vjet do të shikojmë nëse kemi pas drejt ne që nuk funksionon ky sistem apo kësi lart gjyqësor. KLSH shkriu 18 gjukata duke reduktuar 5 gjukata apeli në një të vetme në Tiranë dhe 5 gjukata administrative në vetëm 2, një në kryqytet dhe një në Lushnje. Gjukata të shkallës së parë ishe 22 dhe kanë ngelur vetëm 13. Duke të trisht, por vendimi i KLSH mund të rezultoj një provë të shtuar 5 vjeçare në kurisë të qytetarve.